Përshëndetje, mirë se erdhni në Krip dhe Piper, unë jam Albio. Unë Indriti. Dhe sot kemi një recetë fantastike, një recetë shumë thjeshtë, shumë shpejtë, shumë e bukur, shumë e mirë. Shumë e shijshme dhe shumë e shëndetshme, se është me vërtet e veçantë. Yes. Dhe kemi ca teknika që do ju mësojmë vesh avash, që na ndiqni shumë mirë kur flasim, shënoni gjitha gjërat, pikat kryesore, por më rëndësishmja merrni shënim gjithë ingredientët që duhet për ato. Ato janë me gamatura. Krepa me gorgonzola, arra dhe fiq. Për krepin e duhen 250 g miell integral, 500 ml qumësht, 4 vezë, 1 lugë vaj. Për beshamelën e duhet 500 ml qumësht, 90 g gjalp, 90 g miell, arr moskat. Për mbushjen e duhet 100 g gorgonzola, 50 g arra, 3 fiq. Për sallatën e duhet sallat mix, 30 g pomodorini, 1 kungull jeshil, 1 karrot, krip dhe piper. Pra, receta e sonme quhet krep. Është një krep integral, që kemi një miell integral që është shumë i mirë për organizmin. Them të drejtë, kur ha me pakun, tham kujtova se ishte më kaf, u ishte bardh. Po integral kishte shkruar, kështu që. Miell integral është bluar me gjithë ato lëvozhja që ka gruri, prandaj shumë i shëndetshëm, është edhe i tërheqshëm, është më i mirë. Ku dëgjon? Është më i mirë, pik. Si dua. Është pak ndryshe nga gjithë miellat e tjerë. Do ju mësojmë si të bëni recetën e krepave perfekte, gjithashtu që të bëni një bechamel perfekte. Perfekte për krepa. Kështu që fillojmë të bëjmë krepa gjëja e parë sepse ka shumë punë të bëjmë brumin, duhen dy tigane që nuk ngjeshin edhe do fillojmë të bëjmë krepat me shpejtësinë e dritës. Me shpejtësi. Pra, gjysmë litri qumësht. 4 vezë miell integral edhe një lugë vaj, duhet pak vaj. Një fije vaj shumë të mirë, extra virgin, krip dhe piper normalisht, mos harroni kurr. Vazhdojmë të thejmë vezën. Direkt me vezën. Shumë rëndësishme do ju shpjegoj tani detaje që e bën brumin aq të mirë, pa kokriza, pa pas nevojë të filtroni. Është shumë rëndësishme që krepat mos kenë kokriza. Kështi, që se ka kokriza, nuk ka se vdes njëri, po atë ka ato kokrizat do gjelin mjedhe pa... Nuk janë shumë dëshirushme për kur pastaj i shijon. Yes. Pra, kemi 4 vezë krip piperin. Ola. Krip. Që në vidhim, shumë rëndësishme. Sepse edhe brumi krepit do ketë krip që ta djeni. Vaj u dhiri, 2 gjiro. Kush do të bëj muskuj, pastaj ti jap pak dorës. Pip, pop, pop. Ti do t'i japi pak dorës. Jap unë, ta mërë. Tani, gjë e mirë, është, pse duhet vaj u dhiri? Përveç një shije fantastike që i den krepit, brenda, në ndimon edhe që mos në gjesë brumi kur shkojmë e pjekin këtë tigani. Quqe, toni mirë vezët me vaj, krepin dhe piperin, edhe të shtojmë mjellin a vash a vash. Mjellin. Gjimoni me një person tjetër, sepse duke e përzirë dhe duke hedhur pak mjell, yes. Që mos, që që tha më parë, mos në formoj ato kukrizat. Shumë rëndësishme. Pra, rrim duke të liri. Duke të mjellë integrali, shikoni dhe vetë brenda që janë gjithë copzat e gruri që e bluajnë me gjithë lëkurën, si që tha më pak. Nuk ka që përpunu. Është, prandaj është, dhe më thonë, vetin që ka të përpunur më mirë stomaku, është me i treqëm. Por si qdo gjë, mos exageroni me sasinë, sepse... Shëndosheni. Edhe dietologu thot hani oriz, mos shëndosheni, po qëse hani një tetë oriz, sigurisht do shëndosheni për sëri. Ola, jadim nga pak, shumë rëndësishme. Opa, opa, opa. Para, opa. Tani, do hedhim gjithë mjedhin. Pastaj do lëvizim me qumshtin. Me qumshtin. Shumë rëndësishme. Mund t'i hedhim pak fare, kështu qumsht, qëse forcohet shumë, që të zbusim pak që mos lodhim krahun. Po, duhet me pas shumë kujdes, që mos bëjnë kukriza. Tani, ja ku e kemi gjithin. Tani, si që shikoni, më lidhet po thuj se i gjithë brumë me këtë teli kuzhinës, po do të nxerim, edhe do vazhdojmë të përzim sa më mirë. Tani, hedhim pak fare një pikë qumë sa të zbusim pak, jo shumë, sepse duke e përzirë tani, që është brumë shumë i fort, gjitha kukrizat shpërbëhen, edhe nuk gjelen më. Në gjë rëndësishme është që edhe qumësht që ta përdonit, përdonit një qumësht në ambient, mos tjetë shumë i ftohë nga frigoriferi, se pastaj brumi bëhet impact. Pa, kompakt. Impact. E kam qumë me impactin. Super rëndësishme të përdonit një qumësht me përqinje ndyre shumë të lartë, sepse e bëjmë më të mirë, më të shishme, më të shëndechme,
Ja, pak fare, stop. Ja, tani është e hera e fundit që hedhim pak fare qush, pastaj do e hedhim gjithë në vash vash. Je japim një përzier. Do të më nxjerr te nga teli, shumë rëndësishme. Til brumi integral, falni, mielli integral ka edhe një kshu. Ka një veti që ka është pak më trash se ato miellat të tjera, është më bluar më pak. Kështu që do ju duket sikur ka pak kokriza, por realisht nuk ka. Do të më heq këtë. Ja se po, po del. Avash avash. Nuk e përzier. Ma e pak i drejto? Tas. Vaj, jepi. Ja më mirë se ato elektriket. Prita shtoj shpecin. Çok. Këtë nxerim në dhe këtë të fundit fare. Ja. Tani për të bërë brumin duhet pak durime. Shikoni që ka mërën kokriza këtu. Dhe tani këto të shkojmë shkrim gjitha. Duhet shumë energji. Duhet edhe pak muskuj. Oh, la. Do mos energjia ime po ndihmon shumë. Baje! Okej. Pra, jedhim gjithë qumshin tani, tjetër. Fillojmë të shtojmë qumshin. Por nga dal tani, derisa të... Hop, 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 hop. Kriot brumi i krepit. Tani, shumë rëndësishme që ti heqim gjitha cepat. Shumë, shumë rëndësishme. Që mos ngelin as pak mil pa u tret mrenda ke... Ke qumshi. Ulova. Atëherë. Dëko, unë po vendosë që t'i ganët. Ku është, ku janë tritë e sotën? Me e rritë, a vashin se ishte 8 vjeqa, mu plaka. Do ma e dy t'i ganë, rëndësishme t'kenë edhe pjesën antiaderente, që mos gjisi, po në qofë se nasë t'i t'keni t'i ganë tjera alumini, njafëson të përdojnë vetë në pak gjallë, edhe nuk gjithë fare. Dedin të dy që të ngrohen pak, sepse është rëndësishme pjesa që t'i ganë t'jetë shumë ngrohet pare se t'hidhet rumi krepit. Më thënë edhe shumë, shumë, shumë jo. Se t'digjet, por? Por, kur sa vidhe ju djegjin të majtë gishtave, e jemi gati. Jemi gati pasaj që... Pra, rumi është gati. To të sopta që shikojmë tu nuk kjanë këshu kokriza, por e fjesë të le voshgat e grullës, se t'a dhe dritë. Më po bërë DJ pak. Maestro, muzika! Jemi gati këtu. Pra konsistencë, ta provoni me një garushde dhe ta shikoni konsistencën. Por është nëzishme, zdo herë që ta, parë që ta hedhim t'i gandë, dhe ta përzini nga poshtë, sepse nga njëherë shkëputet mjeli me qumshin. Njëherë shko poshtë, që të mjëna një gjusëm gjiro dhe dira këtë t'i gani. Shumë nëzishme t'i hedhim edhe pak gjalpë. Pak gjalpë në për t'i gane. Kemi pak nga këtë gjalpi që duna duhet për të bërë bechamelën. Duhet marim pak fare. Si që kemi topën e gjalpin. E gjalpin. E levizim pak si për tiganit. E shumë e tjesht. Vetëm një herë, nuk nga duhet më. Të pasaj me letër. Për hapip. Okej. Edhe, ja ku jemi gati për të bërë krepat. Se të bëjmë të dy një herësh. Tani, krepat si që bëjmë, pasaj do i përhapim pak këtë tavullina, jetë marit tabletet tjere të pastrujmë pak. Paka shumë me një brumë, me këtë masë që dhamë ne, bëjmë 10-11 krepa. Pasaj, varet se sa brumë hilë një këtë i gani, se që që i hedhë një dy garushta, për më bu një krepë, normalisht do dalim 5-6. Pra, i edhe një garushta e gjysë paka shumë, e rëtulloj mirë gjithandej. Ule. Dhe ka marrë dhe ngjyrën e saj e grurit. Ola. Fantastiko. Dimboni me një shpatull kuzhine. Ose me gishtat. Ose me gishtat. Që ose nuk keni shumë delikat. Pra. Dhe sa thajt, parë se të thajt, mos e këtheni kur, parë se të thajt gjithë si përfaqe e si përme. Ja, po fillon, bët. Normalisht përdojni këshu tigane, që nuk gjesin, që shumë e rëndësishme. Ja, shumë të shpeta për të bërë. Ja, fantastike. Pastaj, këteni direkt, voilà. Ole! Shkoni sa bukur. Janë perfekte, ka një aromë super të mirë. Normalisht nëse përdojni vestë, fresa, shumë të mira. Një vaj u dhiri shumë qilësorë, shumë i mirë, një qumë shumë i mirë. Krepi duhet e rëstati fantastik. Akoma perfekt. Si të shikoni kur është pjekur, kur është gati. E qoni nga në tjetër dhe shikoni, sa fillon e kryon të pikat. Pikat e zeza. Kafe, zeza. Kafe, që të shkon të zeza, i është digur. Êshtë digur. Edhe, ja ku e kemi gati. Edhe, e shtrojmë direkt në këtë tavullina, që dëftohet.
Dhe? Pastaj, si që kemi këtu, fillojmë direkt. Vetëm krepi par, ka, vetëm krepi par ka atë vetin që të është bëjmë me gjallë. Pastaj tjera, s'ka nevoj s'ka fare. Nevoj. Se kur hinë temperatur, nuk në gjithë më, vetë veti. Oh, yeah. Pa, par, pa, të shkosh nëjëzë gjithë nuk hapër kreperin një, ajtë. Krepa i të gëllë. Pa krepat yeah. kanë vetin që mund t'i bërë edhe të kripora, edhe të ëmbla. Prandaj, yes. është një recetë standardi krepave, pastaj në qoftë do e bëni të kripur, hidhi pak më shumë krip të bruni. Në rast të tillë, nuk shumë më pak krip. Po gjithmonë pak krip edhe nëse duhet të bëni një recetë të ëmbël. Do ta hendim patjetër, shumë më shumë e rëndësishme. Të ulim çik temperaturën që mos na i djeg. Se këto sobët me induksion janë shumë të vështira. Ja shikon se në maksimum rrezikoni të digjni pak, keni shumë kujdes. Ndërsa të marr temperaturën ti gani, pastaj e ulni, nuk e lëni këtë 9, e lëni këtë 8 ose këtë 7, që të kuptoni sa më mirë. Pa para pa para pa. Hola. Gjithmonë majnit brezier edhe brumin. O, sa bukur. Voilà. Yeah. Ja tjetrën. Gjithmonë pak ngjitur me tjetrën, por haftësi sepse ndryshe rrezikojnë që të ngjiten edhe nuk shputen më. Pra mos i vendosni kur njëra sipër tjetrës. Kështu që të bëni kala, sepse rrezikojnë të ngjiten. Nuk e shpusni më. Voilà. E tani këto që kemi bërë, mjaftoi. Eci brumit, sa për të treguar, se ka se dalin neve. Dhe të kodë do vendosim. Dytë nxere, një për qumshin, tjetërin të bëjmë rrun e bechamelës, se... Që që dini, për të bërë bechamela, gjithmonë, mjedhë dhe gjalpë bashkë. Në vend të gjalpi mund përdorni edhe vaj udhirje, por më mirë gjalpi. Qumshin. Opa. Kujdes dhe krepat, se mos janë gjitën. Ole. La. E qëjmë edhe qikë të teta. Voilà. Pra, shumë e rëndësishme. Qumshin. Japim. Të valojnë. Maksimum. Këtë qumshin. Krip. Vaj. Një fije vaj udhiri. Dhe segretin e arroz moskat. Në çdo bechamel du tjetë aty. Vetë mos egzagjeroni me arroz moskat, se ka një aromë shumë të këndshme, por edhe në qoftë se egzagjeroni jedhi pak më shumë, i mbulon gjithë shijet e gjërave tjera që përmbajnë brenda. Dhe me thënë, në Itali ka një shprehje që thot il troppo storpia, dhe me thënë, që të hidhi shumë, da zdo dhe i gjëje, mu të mendoni si kur bëhet më mirë, por realisht bëhet më keqe, që mos e të proni kur me gjërat. Oh, okay. Ja, i kemi krepat gati, edhe këte e hiqi. Ola, mani t'i gani diku që mos të digjet as kush, sepse... Se zakonisht jarëm në vende që janë me dru, dhe ato... Imaginat të shenjën e rumbullaket t'i ganit. Pra, një t'i gani tjetër. Për rrunë, gjalpin... Do si tu? Po? Ja. Sa që kërë gjalpin, pastaj direkt mjellin brenda. Një tel guzhine. E shkërim gjalpin së më mirë. Opa. Tani, shumë guzhinjerë mund të më shërin që të bërë një bechamele. Bechamele është një recetë, por ka një mënyrë ndryshme për të bërë. Nëse ju thonë që bëhet gjalpin me mjellë dhe pastaj i shtohet qumë shift oftë, mos e bërë një kur sepse të digjet poshtë. Që që duhen dy tenxhere, që njërën e lejmë qumështit valojnë, këtu bëjmë gati gjalbi me mjedhi, sa të valojnë qumështi, të hedhëm gjalbi në mjedhi, mërën ke qumështi. Mërën ke qumështi dhe është kjo është mënyra më e shpejt edhe që nuk formon as kokriza dhe nuk digjet për mësë më shumëti. Edhe gjithmonë, kur përdojnë një gjalbë kërë recetet të tueja, përdojnë gjithmonë një gjalbë që e shumë i bardhë, që nuk ka erë të fortë. Mos përdojnë të gjalbë pra që janë me ngjyrë të verdhë, shumë të theksuar, sepse ka një aromë shumë të fortë edhe nuk janë edhe të mirë. Pra, këtu ke gjalbë i shtojmë edhe pak vaj udhiri, sepse masa e gjalbit, dhe më thënë, do jetë i qikë më madhë dhe sesaj qumshit, jo sesa e mjedhit, jo barabartë gjithmonë, sepse rrezikoni që të bëni kokriza, edhe mos e bëni të ndëshëm rrugë. Një gatim shumë i shpejt, pastaj me shpejtësi shumë të madhe dhe hedhim direkt të qumshi. Qumshi dhe tjetin grot. Po, është shumë rëndësishme që për mos me lenë pastaj bechamelën kur tjetë gati duke valuar gjithmonë, mjedhe do gjithmonë pjekje, sepse ndryshe nuk e tresim dot. Edhe është shumë një rrezik që mjedhe kur nuk piqet mirë, sepse copëzat e brumit mund ngelen ke zorë tuaja edhe për 10 vite, kështu që piqeni gjithmonë sa më mirë. Nuk e them unë, po e thënë shumë këto, që thuan, dietologët.
dietologë, shkencëtar, doktora. Mjedhin që se nuk trajtohet sa më mirë, është shumë, shumë, shumë i damshëm për shëndetin. Dhe krepat, mos exageroni tani dhe shumë, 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 sepse si që shikoni, kanë dhe i përbërje të mjeli. Dhe me thonë që t'mon tani, asë të duhet. Baj. Pra, kështë rruja, është gati. Që kemi, edhem direkt të qumshi. Qumshi po valon, po e heshim i qik nga valimi. Edhe flakën, sepse pasaj duhet valoj për sëri. Dhe i hedhim. Frita pastroj. Gjalpin me, baj, hidhe. Pra, duhet përdojnë gjithmon një shpatull, një lëpjes e qujmë në mënyrën e guzhinës. Shumë rëndësishme. Voilà. Ja, mjef. E hollë me gjithën. Jagu e kemi. Edhe kemi një bechamel, super kremoze, super të mirë. Tani do e lem që marrin një qik val. Dhe do i hedhim. I quhet gorgonzola italisht, por gjathi mykur që e quajmë shqip. Është shumë, shumë i mirë. Qynë e një mënyrë, kam të gjuhë që e qynë edhe djathë blu. Nuk e di gjathë blu, djathë i mykur. Kjo që i përmbajnë mërën e djathë është mykë, po është mykë i mirë. Edhe ju dhe dini shumë mirë që ato penicilinat e pare, të një antibiotik të vjetën nga mykë, kanë ardhë, që janë sa dhe shmerim mykë që bënë mirë, nuk bënë keqë shëndetit. Pra e presim kubike dhe djathin dhe ja herim direk brenda pastaj. Êshtë që nësishme sa tjetë bechamela ngrot, i shkrinë gjdo gjë brenda, pra ndaj... Wow, gjatë duke pjatë vetë. Opa. E përzim shumë shumë mirë, që të marrin shien e gorgonzola. Ndërkohë ne kemi edhe frutin e tha që shkon shumë shumë mirë me këtë djathin që janë arrat. Të përcjell tu. Hole. Arrat të shërua, se do mosh, mos gjithë një arrat të coptuar me gjithë dhe boshgën. Pra, i lejmë copëzat mdhaje, vetëm këtot mdhaje të fare jo. Hole. Që të ndijet mirë. Frutet e tha që... Ka një aromë djathi spektakl. Për të dhe. Ty nuk përqen djathi, nuk e hanë, i ke allergji, po s'ka gjo e ha unë gjithën. Bechamela ka shumë receta ndryshme, dhe me thonë, masa e mjedhi me gjalpin, në varsi të masës që ka e bënë më të trashë shumëshin ose të më pak. Bechamela klasike ka 100 gram gjalp dhe 100 gram mjedh per litër qumësh. Një litër qumësh. Ne kemi bërë 90 gram per gjysëm litër që të bëhet... Që jetë më e trashë. Më e trashë. Që se da përdojmë për mbushje, bechamela duhet sigurisht pak më e trashë, që mos dali nga... Nga qarjet e krepi, se zakonisht qëllon edhe në qarje krepi. Pra, që që kemi krepa të një, dojë shenë nga në tjetër. Me mbushen, të eqim me talierin. E eqim fare. Pasojmë edhe këtu. Shenë një luk. Nga në tjetër. Kjo qenë nga qame. Kjo recet nuk ka nevoj që të vendoset në furë, sepse... Ka nevoj fare. Është e thjeshtë, mjafton vetëm nga një lugë mund në qender. Iso. Dhosim gjitha edhe i shpikojmë të një si të bërë një bydhje. Kjo qenë nga qame, nuk bo, e heqim. Ula. Pra, si që kemi krepin, e mydhim dhe e në gjysëm. Pasaj, e palosim dhe këte pak fare buzër. Pasaj, e mbydhim këshu. Ja? Edhe i kthejmë këto cepat poshtë. Pra, është shumë e thjeshtë. Edhe bëjmë një bydhje shumë e mirë. Që ka mërën gjithë kremin e djathi. Edhe është super, super, super fantastike. Voilà. Ta-tang! I bëjmë një gati edhe në qëse keni 5 veta, 6 veta për drek ose për darë. I bëjmë një gati gjitha. Qëse tëftuarit vinë më vonë, fusë një pak në furë, për pak fare sa të ngrohen. Edhe keni gati për konsumë. Pasaj! Kemi pjesën tjetër të freskët që ne... Vetëm krepi nuk del. Pjesën tjetër të freskët që ne përdojmë dhe salatrat e krepa. Që t'japim një freski akoma më të mirë. Kemi salaturina vogla mikse. Atër, na duhet një qërus patatje. Që i themi qërus patatje, për mund qërë gjithë shka. Eko. Ola. Sepse karotën që kemi, kemi edhe një karota seksi këtu. Qife? Që e të më vetë. Op, falë. Moz! Pa karot, kemi një kumë dhe i presim me qërus patatit të holla, edhe nëmërisht dhe i konsumojmë krudo, gjalla. Gjedin shumë mirë dhe perimet nga krudo, pa gatuar, janë akoma, i kam gjithë vitaminat të plota brenda, pra,
me qëse patatës, japim ca feta të holla. Kemi edhe domate pomodorini ose domate qershit, i themi ne në Shqipëri. Presim për gjysëm. Prej dhe gjysëm, unë pres patalier. Kujdes gishtat. Voilà. Krip dhe piper. Kungullin jeshil, gjithashtu si karrota. Qose presim holl, marinohet shumë mirë me sallatrat, edhe mund konsumohet edhe pa pjekur. Edhe shumë fantastike. Voilà. I marrë vetëm pjesën e lëkurës, duke marrë edhe pak tull brenda, por pjesën tjetër marrë një kur bën një suprat ose diçka tjetër. Pra, kemi sallatën mikstu, kemi karotët dhe kungullin, kemi hedhë krejt piper, vajudhiri, asë gjë tjetër. I përzin të gjitha. Marinoj. Dhe këtu, për të dhënë një freski stine, akoma më të mirë, kemi marrë disa fiq të kuq që janë shumë të ëmbël dhe bashkohen shumë mirë me djathrat fiq. Kjo është shumë interesante. Oho, më doli gjysë me sallatës jashtë. Pra, si që kemi sallatën, e vendosim këtë qendra e pjatës. Shikoni sa e bukur që është, një dy kokra pomodorini, mos harroni. Opla. Oh, yes. Pomodorini, i vendosim edhe pak fisht rreth rrotull. Frutat japin një shi akoma më fantastike gjithë sallatrave ose produkteve të stinës, edhe bën për më së shumti bën edhe një shplarje në fund fare dhe shpërthejnë gjithë aromat. Super. Po e kompozoj pjatën tënde dhe ti nuk e di që nuk e hëtë, po. Ska problem. E hajnë kameramanat. Piper, siper. Një fije vajudhiri shumë të mirë, ekstra i virgjër. Oh, yeah. Unë sa gjatë po figun il me spektakë. Edhe, u e lagu është receta gati. Lagu jemi, qëfar do një më shumë? Krepa me gorgonzola, ara dhe fiq. Për krepin e duhen 250 g miell integral, 500 ml qumësht, 4 vezë, 1 lugë vaj. Për beshamelën e duhet 500 ml qumësht, 90 g gjalp, 90 g miell, arë moskat. Për mbushjen e duhet 100 g gorgonzola, 50 g ara, 3 fiq. Për sallatën e duhet sallat mix, 30 g pomodorini, 1 kungull jeshil, 1 karrot, krip dhe piper. Është një eksploziv të shijesh, të më thëmë fiq, arra, gjati i mykur, krepi, gjati i mykur gjanë kesh, për të thuesh këshu, për i prezime bechamelën njëpë një shije vërtet shumë të mirë, shumë e shijshme, ishtë fantastike. Pra kjo ishtë receta jo për sot, mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga hëna deri te premte në Krip dhe Piper. Receta fantastike dhe ne përdorim gjithçka të stinës, prandaj shikojeni, provojeni sepse nuk do zgjënjeni sinqerisht. Recetat më të mira me shumë dashuri. Nga Alfi Ndriti, mirë papshim, shihemi. Ciao, vërtet bineve. Ciao.